Pse nuk merresh me situatën tënde që e po degjenerove këtë gocën dje? I the mos mos ikni La La Land se ti s'je këngëtare, ke qenë gjithë jetën një shitëse dhe thjesht po gënjen veten tate. Po, çfarë problemi Po pra, dhe sot i bën fresk edhe ajo sot mbështet ty. Pse s'bën këtë tjetër? Po ti unë e di se ti deri në cena, jena ma fort se unë e Bimbo. Pse nuk çohesh? Ne lojë jena ma fort se ti e Bimbo. Time moj vajzë. Jena fort se jena me Mirin, me Juelin, me Tanin, me Markon, 5 veta jena fort, jena fort. Edhe kam kaq shumë njerëz përballë. Imagjino ti flet, ajo flet mbi ty. Kujtum se kishim Ajo po flet tek e për tek, e kupton që s'ka pikë logjike dhe sensi dhe prandaj nuk flet tek për tek. Selin, je alamet femne Selin, është turp për të përmend familjen tjetër kujt. Sepse kam dash me thonë, ti përse nuk e jon pse ti për me kriju, jo, jo, s'ka punë situate. Atë që ke thonë, ti ke thonë, ti ke insinuu sikur ky është i ndam me grun. Jo, absolutisht jo. Po çka ke dash me jo, thonë? Absolutisht jo. Çka ke dash me thonë? Po ti pse s'po merresh me një muhabet tëndin? A ti nëse ai nëse është ofenduar, muhabeti jem është kjo. Vjen te unë dhe flet me mua. Ti, më këshillë që mos me gabu. Ti kush je në këtë mes? Unë kam ardhë këtu për me punu për ty. Kush je ti në këtë mes? S'ke dash me marrë në punë. Ti kush je në këtë pjesë? Jam këtu i kundra. Ti në këtë bisedë kush je? Jam të pa përfitime më shumë. Kam dash me hap biznes me ty. Fitonim bashkë. Unë e kuptova që ti je i pabesë dhe unë hapa një dyqan konkurrent me ty. Po Tani dyqani im po shet më shumë se ti. Dhe ti po mundohesh ma mbyllësh me ligj dyqanin, po mundohesh të merresh me banda, edhe bandat m'i ke çu për me mbyll dyqanin mu. Të gjitha po mundohesh. Tani do ulesh vetëm diplomaci. Do ulesh total që thush, Rogerta, ke mundësi të më ulesh çmimin se je tu myt në çmime? Ti tani po bën diplomaci dhe ti po nuk bëre diplomaci tamam siç duhet, nuk mundesh. Ortakun tim biznesit që është Miri, nuk mundesh me ofendu. Përse nuk bën me mua një analizë korrekte të lojës? Ta kam bërë shumë thjesht. Sepse Grun atit mos e përmendi. Sepse ti jo. nuk din të bësh jo. analiza të sakta brenda këtyre mureve. Çfarë di ti të bësh është të ofendosh, t'i vendosësh njerëzve epiteteve. Ai the flasin njerëzit e tu. Ai fole se Nardës. Ja thash, ja fola. E besoj gënjeu. Kush? Ja, si ishte ashtu tha. A më pyete a i fole? Po. A më pyete a i fole? Përgjigja ime është po i fola. Po, ça i Nuk do ta zgjeroj bisedën, po s'të duhet ty ça i fola. A më pyete a i.